Forca gjenire të ushtrisë kanë nisur këtë të premte rehabilitimin e urës së vanës në Delvin, ku shirat e fundit krijuan probleme, ndërsa u dëmtua njëra prej këmbëve të saj, duke e bërë kështu të pakalueshme për gjithë banorët të kësaj zone, një herësh dhe fermer. Ndërhyrja e xhenierëve do të bëjë fillimisht shqepjen e urës për të rregulluar pastaj këmbët e saj, është shprehur kryebashkiake e Delvinës Majlinda Qilime. Ka filluar puna sot, qysh herët në mëngjes. Forcat xhenierë ndodhin këtu për të realizuar shmontimin e urës dhe më pas do të fillojmë me bërjen e këmbës së urës dhe besoj se do gjejmë një zgjidhje përfundimtare. Dua të falenderoj Ministrinë e Mbrojtjes dhe forca gjenjere të cilat kanë ardhur në kohë reale për të na ndihmuar në zgjidhjen e këtij problemi. Ura e vanës u dëmtua të hënën si pasojë rreshjeve intensive të shiut. Deri në riparimin e saj, 200 banorë të fshatit Van do të vijojnë të mbeten të izoluar.